Politikan miqtë e afër, miqtë komunistë, por jo vetëm, kanë bërë homazhe për ish-presidentin Ramiz Alia, i cili u nda nga jeta 2 ditë më parë në moshën 86 vjeçare. Në sallën e shtëpisë së ushtrisë, për 60 minuta, trupi i shtrirë Ali, simbuluar me lule, është nderuar nga një numër i lartë njerëzish, të cilët kanë qëndruar aty deri në momentin kur ka përfunduar ceremonia homazh. Ajo që ra në sy ishte prania e djalit të madh dhe vajzës së ish udhëhecit Enver Hoxha, të cilët kanë ngushëlluar fëmijët e ish-presidentit. Ceremoniali i thjesht pa fjalime, edhe pse nuk ka qenë shtetror, pra i organizuar nga familjarët, ka pasur detaje të një ceremonie zyrtare, siç janë nderimet e ushtarakëve me uniforma të posaçme. I mbuluar me flamurin shqiptar, trupi Ramiz Alis është shoqëruar për në varrezat e sharrës. Kanë qenë vetëm makinat ku prehet trupi ish-presidentit, por një varg i gjatë që kanë detyruar dhe ndalimin e trafikut në kohën kur ish-presidenti i largohej nderimeve të ceremonialit. Duket sa maneti i fundi që ish-presidenti ka lënë gjatë kohës ku ndroi jetë është respektuar nga familjarët. Ramiz Alia, drejtuesi i fundit i diktaturës, u pre në krah të gruas Samirazit dhe nënës së tij. Klasa politike në vënd është ndarë në homazhet në nderim të ish-presidentit Ramiz Alia, ndërsa asnjë nga demokratët nuk është parë të jetë prezent për të ngushëlluar familjen dhe të afërmit. Socialistët janë përfaqësuar nga Gramoz Ruçi, Namik Dokle dhe Ilir Beqa, të cilët nuk kanë pranuar të komentojnë birolin e Ramiz Alis në historinë e vendit. Ajo që ra në sy ishte prania e kryetarit të Lëvizjes Socialiste për Integrim Ilir Meta dhe vetëm 100 metra pas tij ish-kryetarit të Partisë Socialiste Fatos Nano. Nano dhe Meta kanë vlerësuar kontributin e Alis për ardhin e demokracisë në Shqipëri. Në rastin e homazheve për presidentin Alia, duhet të shpreh vlerësimin tim për kontributet e tij në etapa të rëndësishme të historisë kombëtare, deri në institucionalizimin e pluralizmit dhe demokracisë që gëzojmë sot. Nderimin më të mirë për çdo figurë politike e bën historia. Dhe në këtë drejtim unë duhet të vlerësoj figurën e Zotit Alia si një figurë e shquar e luftës antifashiste. Servet Pullumbi, një tjetër figurë e së majtës, se ka cilësuar Alin si udhëheqës në Udhëkryq, ndërsa e ka pozicionuar atë mes diktatorit të fundit dhe presidentit të parë pluralist. Vetë kjo fletë për karakteri kontradiktor të vetë figurës Ramiz Alis. Me gjitha të meriton respektit si njeriu që mbyll jetën. Homazhet për ish-presidentin kanë mbledhur dhe ish-bashkëpunëtorët e tij. 10 vjet antar i byros politike, Mua Aslani flet me nostalgji për kohën kur punoi me Alin gjatë periudhës së diktaturës. Ramiz Alin, edhe e kam admiruar, edhe kemi diskutuar shumë probleme të kohës, por edhe kam kritikuar, ashtu si edhe më ka kritikuar. Kështu që prandaj erdha, i bëra homazh dhe do jem borxhli tërë jetën. Deri sa të më sytë.